Çika, Melis, Melisa, Çika, komocine, Melis, vesh m'falni, vesh pa. Serzesh po tham, çika që i orsto shumë gabi. Jo, m'fal ti, un nuk munem, se pa shec është. Edhe ta fundi ka respekt njerëzit që po folin, jo vetëm. Jo, tu diskuto po. Po as pak respekt, më gjol, më loshka jam, më shpirti jam, ski respekt, heçte. Ti s'ki as respekt, as dashni, as kur gjo s'ki. Kur gjo s'ki, ti si mas me s'ki kur gjo. Ajo ka me një lëvla, me fol në vete, ta ngjoj shto kamra, edhe ka krym pun. Jo, si do rame si sa atë ti kur s'ki respekt për nonën tonë, që ka thonë gjështu gjështu që ka dëmë. Ani, a bën me me lisa me mendem. Për mu, nuk ja vrena s'pa dhe më njim për të se gjithë kost. Jo. Merë fjallën e artës, këtë pa lidhe, vitni me zotë, jo, po ma boni për këtë filologjikën e vetë, dhe artën nuk ma përgjësi për që dëmë kjo, me formulu me kokën e vetë nga një x fjallë e artës. Unë e di që kam thonë, edhe di që kam nëjë. Ajo shumë gabim e martë interesantë. Jo, shumë gabim e jo, gabim e jetë. Këte, kjo shumë qërë e ka thonë. Më ka thënë mu të adu shumë mamin. Këte, i ka përmen... është kongë, të adu shumë mamin, i flori mu ma jeset. Dhe, kur i leverdis kësaj është hajgare dhe se kam me ty, ama kur mos ti leverdis, kur ti leverdis si prapë është ironi dhe e kisha me ty. Gotë se dashër, nuk kena asus kam në mjeqë as janë i përqtu. Mamin të adu shumë është kongë, që ma kriknu të nditën edhe në thjeshtë. Unë të kam thutu të nditën kongë, unë të kam thutu... Ti seriozisht të bërë. Melisa, në prajmin e fundit të konë që o konë të është për diko tjetër. Kire, ka shumë me zëra ime, sa ti pësa në rrëratë në jasë qërë. Të se ku po, edhe ku seriozisht. Dë me thonë, shprisën që i respektojnë. Vetë një agjër që, vetë një agjër që, ja ku mbojnë ka për ku ka thonë, Gjuri, të lutë më stoj për kokë vlajë. Jo, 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 ti e ke ba me tendenë zëmëra kur jam zan me ty dhe kur kam boj mua bërë. Nuk do ta përmeni kur, kurd nuk do ta përmeni. Edhe ke shanse. Jo, kam shanse se du, po nuk ta bëj. Nuk ke shanse, se po e përmeni rrimon o ti që të mrejnë. Jo, jo, jo. Këta ke shumë qasht. Jo, ta ke shumë qasht. Ka dole, ka dole Melisa. Ka dole. Maje. Ka dole Melisa. Unë vesh tash nuk do bëj atë gjë. Nuk jo, mos du i ke shanse, se kur thamu nuk ke shanse, nuk i ke gjull. Se orim nuk më plas fare mua, s'për 200.000 euro, s'i se gjallë, se tje po vetëm për 200.000 euro, se bëja s'për 2 milion. Dhe kur rëtë ta nuk e shancët, edhe nësën me i tjashtë të shpje, ti nuk e përmenë. Okej, Elena kitë mua abet, mbrisa që, po të me thonë? Mbrisa e kitë edhe një pytje. Po.